Plajin e zakon shumë të vendlindje së ti në Delaware nuk e ndron, as për ato më luksozët. Presidenti Amerikan Joe Biden dihet këtu rehat për të bërë pushimet në det bashkë me familjen e ti, para se të niset për një udhtim të gjatë në Evropë. Megjithatë, patrullimet e sigurisë për politikanin më të rëndësishëm në botë nuk mungojnë. Ai shijoi çdo moment në shoqërimin e zonjës së parë, Jill Biden dhe antarëve të tjerë të familjes, derisa freskohej me pije të gazuara nën çadër. Madje 80 vjeçari nuk e pati problem të zhvendos vetë shezlonin për t'u ekspozuar edhe para diellit të fortë. Kështu Biden mori rreze dielli para se të niset për udhtimin e tij, nga i cili fillimisht ndalet në Londër, ku do të takohet të hënën me mbretin Charles III për herë të parë që kur ky kurorzua. Më pas është pjesa qendrore udhëtimit ku do të jetë samiti NATO-s në Vilnius, të Lituanisë. Këtu udhëhecit e aleancës do të debatojnë për luftën e do të rishikojnë planet për të marrë me agresionin rus në Ukrainë. Ndalesa dje fundit është Helsinke, ku Biden pritet të festojë zgjerimin e aleancës me Finlandën si antarën më të re të NATO-s.